Ruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11. Eksperti nga Shkolla për Studimet Avancuara Ndërkombëtare pranë Universitetit John Hopkins, Eduard Jozep, ka vlerësuar se marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara janë në pikën më të ulët dhe se nuk është në interesin e Kosovës të i trajtojmë me shkujdes marrëdhëniet e saj me aleatët kryesor. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara janë përkrase të Kosovës dhe nuk është në interesin e tyre që ata të prishin raportet. Jozep thotë se antarësimi në NATO duhet të jetë synim kryesor i Kosovës dhe për të zbutur qëndrimet të Greqisë, Slovakisë, Spanjës dhe Rumanisë, katër shteteve anëtare të NATO-s që nuk e njohin pavarësinë e saj. Ai thotë se Kosova duhet të përmbush detyrimet e veta. Presidente